Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim, Shkurt e Shqip. Unë jam Dritoni dhe në këtë kanal kam dëshirë unë me juve për me bisedu rrëth temat ndryshme qnetit edhe shkullimit posaçërisht këto në Zvicër. Për këtë video e kom zgjedhë unë temën e sistemi shkullor në Zvicër si pas shemblit e kantonit e Zürichut. Ka si pas kantone ndryshime dhe vogël, amo me kantone e Zürichut e keni një ide përgjithshëm që është organizum. Tema e shkullimit në Zvicër është begje komplikume, për atë arsye kom vendosën e për këtë video këtu për me bisedu temen e primar shtufe, edhe temen sekundar shtufe 1 edhe 2. Kjo e përputhja si gjysën e sistemi shkullor, pjesa tjetër është niveli tërciar, ku kuptohen shkollat e nalta në ta, ose për shembull universitetet me fakultetet ndryshme. Si të qoftë, për me kuptu këtë temë komplekse ma mirë, e kom përgatit një prezentacion shkurt për ju, edhe aty do e vazhdojmë të shmetutje video në ekranin tim. Këtu pra, për e vazhdojmë në ekran. Këtë faqe kam diagramin ku ilustrohet të më thonë karjera e nxënësit prej kopshtit të fëmijëve deri në nivelin primar. Për me profitu më shumë prej këtij video, unë përdori metutje për shkrimet e niveleve në gjuhën gjermane. Si të qoftë, për me kuptu prapë si prapë prafërsisht se që shmonë më përkthy këto nivele, unë e kombo në këtë folje një përkthim të krejt përshkrimeve si kam me përdor. Ju mundi këto për me pauzu videon, me lizu një prej në LTD posht se cili nivel që shmosh me përkthy në gjuhën Shqipe, i këmë shtua dhe disa info tjera si për shemëll sa gatë zxat një nivel. Filojmë pra. Kindergarten, i cili është 2 vite i gatë, është pjesa parë obligative shkollës. Pas kindergarten vazhdon primar shtufe, i cili gjatë prej klasës parë deri në klasën e 6. Primar shtufja ndahet në dy kategoria të mëdhaja, është kategoria unter shtufe, cila është prej klasës parë deri në klasën e 3, edhe kategoria e dytë mittelstufe, fillon është prej klasës 4 deri në klasën e 6. Pas klasës 6, nxënësit kanë dy mundësi për me vazhdu. Ja vazhdojnë në sekundar shtufe 1, ose në langëcajt gymnazium. Sekundar shtufe 1 i përgatit fëmijët për një lere apo zanat në gjuhën Shqipe, ku mësojnë një profesion. Kurse në gjimnaz i përgatitin dhe më thonë nxënësit për studime në shkollat larta ose në universitete. Për më hyjë në gjimnaz, nevojitet kalimi i një provimit pranus në matematik edhe në gjuhën gjermane. Edhe gjimnazi gjatë komplet 6 vite. Për sekundar shtufën 1, i cili gjatë 3 vite, nuk ka diçka si një provim pranus, nivelizimi, si të qoftë, në sekundar shtufe bohet në klasën e 6, ku merën parasysh notat në nxënësit, sjelljet në nxënësit tek punës edhe të mësimit, sjelljet sociale, dhe më thonë qësh interagon me shokt edhe me mësust, edhe faza e zhvillimit kognitive në nxënësit, ku ka në nxënësit që janë ma të pjekon ma herët, ose tjerë që ka janë pak ma mas me pjekurinë edhe jo duhet ma shumë ko. Më thonë vlerësimi për në cilën kategori, për muhi, bëhet bashkë me mësusen edhe me prinden. Niveli sekundar 1 ka disa kategorizime se ja vlenë mi besitu pak ma fellë në së bashku. Nivelizimi dhe më thonë që shpëshini ndatë në tri kategori. E kemë pikës pare Abteilung A, B edhe C. Shpesh në gjuhën gjermane njifën si sek A, sek B edhe sek C. Këto sek C ne kam bo qëto me pika pika, shkak se sek C nuk ekziston në gjdo shkoll. Amo qka ekziston në gjdo shkoll është niveli A edhe B.
E niveli A, do më thanë, është niveli më i lartë që ka mundesh me pas. Këta nivele janë të më rëndësishëm për më vonë fëmijët ku të lypin në zanat edhe dojnë me vazhdu me shkollim matutje. Sek A-ja, sek B-ja edhe sek C-ja janë kategorizime kryesore të nxënësve, po në elami caktume, ato katra jonë, në matematikë, në gjuhën gjermane, angleze edhe frangjishte, ka edhe kategorizim në mes anforderungsstufe 1 deri në 3. Këto anforderungsstufe mund mi përkthy si nivel të aftësisë, dhe më thamë pasi sa është i fortë në matematikë për shembull, hen nivelin 1, nëse është shumë i fortë, e nivelin 3, nëse është më i dobët. Për shembull, për me kuptu më qartë, në nxënës hen në sek B, edhe aty ka domethënë kategorizimin e parë. Amo, në lami se për shembull matematikë, gjermanisht, anglisht edhe frangjisht, ka me pas apet në kategorizimin 1, 2 ose 3 në çato anforderungsstufen. Nëse një nxënës është në sek A, edhe në ketë lamit e ka anforderungsstufe 1, është nivelin më të lartë që ka mundet njëri me arrit në sekundar shtufe 1. Më rëndësi është gjithashto për me ditë se nxënësit duhen prej vitit 8 në ober shtufe, mase e kanë zgjedhë se qëfar zanati ose lere dojnë me bo, më apliku në për firmet ndryshme se i pëlqejnë ata, dhe ato firma i pranojnë nëse dhe ata kanë pëlqejnë në nxënësin, edhe ja mundsojnë ato firma për me mësu pjesën praktike e zanatit apo lerës. Këto e vetëm sa hymë në pjesën e dytë sekundar shtufe, të më thanë sekundar shtufe 2, pasi që kryet sekundar shtufe 1 me vitin e 9. Të më thanë lere hen veç në sekundar shtufe 2. Në sekundar shtufe 2 ka, da më thanë, mundësit ndryshme se qka mundet më bo, e lera është njani prej tyne. Po, po duhen fillim pak më shumë më folë për lerën edhe me spjegu. Zanate apo lere në Zvicër është hala një shkollim, si zxatë, da më thanë, prej 3 deri 4 vite më varësisht qëfar profesioni ka zgedhë në zanëci. Si dhe qoftë, në zanëci prapë si prapë ka shkollë në Berufsfachschule, por ka dhe më thanë shumë pak shkollë si sa në ober shtufe. Zakonisht, ne deri në 2 ditë, më varësisht qëfar lamije, kanë fillim pak më shumë ose më pak shkollë. Në atë shkollë, mësojnë dhe më thanë lami që ka jonë të prejme për drejtimin që ka e ka zgedhë në zanëci. Në kohë zanatit, në zonësat dhe më thonë edhe punojnë, e për atë punë e marrën edhe një rogë vogël për mesatarisht 900 frankëve, në fillim pak ma pak, e natërisht ka fundi pak ma shumë marrën rogë. Përveç dhe më thonë me bo zanatin, beruf shule, përqin edhe këto pikin e dytë berufs maturitet, kjo është e mundshëm për në zonësat si dhe mos cek ajes, që jënë të fort, me bo berufs maturitet shule ose shkort BMS. Me përkthyen shqip i bjen si maturiteti profesionit. Praktikisht, dhe më thonë kjo për nxënësin si e zgjedh këtë shtesë shkollë, ka gjithë dite e njaftë ma shumë sim, ama në fund zanatit, dhe më thonë mas 3 ose 4 vite, a i përveç profesionit si e ka diplomen, e ka edhe një maturitet të profesionit në gjep. Asha ma dhe mundësia, kitë maturitet me bo masit të kryin komplet zanatin, e shtën edhe një vit, edhe kitë më thonë një vit vetëm shko. Ta që më thonë, kjo ke pjesa pare sekundar shtufe dytë, amo ka edhe disa gjimnazën ndryshme që ka du mi spigu në tash matutje. Hyren gjimnazën më thonë përveç në vitin e 6 primar shule, munësh me bo edhe prej sekundar shtufe 1, ku t'jenë 8 ose 9 në klasë, prej sek A-je ose sek B-je, munësh më gjujt në kurz gjimnazium. Ky kurz gjimnazium është gjatë 4 vite, edhe ky gjithashtu ka një provim pranues, dhe më thonë që është në lang gjimnazium, ama ky ka jashtë gjermanishtes edhe matematikës edhe gjuhën franceze për me bo provimin. Këto dy gjimnaze
Langzeit edhe kurzzeit gymnasium, de facto në fund ku të kryen maturën nuk kanë dallime edhe thuja se jonë barabart, i bojnë edhe provimet njëjta. Dallimi vetëm një është se këta në langzeit gymnasium kanë pas për shembull disa lamiç që nuk i kimon kurzzeit gymnasium, prej ty në është latinisha. Amo këta ku shka interes mundet me zgjedhë si kurs plotësues edhe me mësu edhe atë lami. Mundësia fundit për nxanë catë qka johën e në sekundar shtufenim. Si dojnë me vazhdu me shkollë, amo nuk dëshirojnë ose nuk arritin suksesin e duar për muhien kurzzeit gymnasium, amo njëtën ko nuk dojnë me bo një zanat ose nuk i pëlqen një zanat, ka prapë si pratë tri lloj shkollat mesme si munën për muhi. Ato shkollat mesme ishin qëto jonë informatik mittelschule, handels mittelschule edhe fach mittelschule. Tomi përkthy bjen shkolla mesme informatikës, ekonomis edhe shkolla mesme e specializuar ku munësh për me zgjedh drejtime ndryshme prej ty në pedagogjia apo komunikacioni. Këto shkolla tani zgjatin 4 vite, njët ga të më thonë sa kurzzeit gymnasium. Kjo fach mittelschule zgjat 3 vite teoretikisht, ama e ka edhe shtes një vit praktik si do të me bo, për me pas njëtën pjekuri si këto dyjat. Edhe këto tre gjymnaze ekziston të më thonë një provim pranus, ama do të më thonë se këp provim është ma i lehtë sa për kurzzeit gymnasium. Gjithashtu, shkak se këto gjymnazë jonë specializume, dhe më thonë lami caktume, jonë ma të lehtë për mi përfundu sa gjymnazë kurzzeit gymnasium, ku i ki gjithat lami të mundshme për mi mësu. Tu kenë, dhe më thonë, krejtë mundësit që ka i kanë nxancat prej prima shtufe dhe në sekundar shtufe dhe. Nëse keni pytje, urnani, shkruani komente, pytni, unë e mundona për më përgjigjë gjithë pytje si e keni. Në video në arshëm, du me spjegu nivelin tërciar, si që thashën fillim, do spjegojmë që ka jonë kriterijat për më hy e në ato nivele, edhe që shënë të organizume ato nivele. Ju faleminderit për kohën si ma keni jep, shpresoj shumë se ju ka pëlqy ki video dhe se keni mujtë më profitu diçka prej ti, edhe shpresoj shumë që shof sërësht në videon e arshëm.